Unazare është kthyer në një temë diskutimi dhe në Komisionin e Veprimtarive Prodhuese kreu i Aluiznit Artan Lame ka folur lidhur me këtë çështje ku ka deklaruar se në zonën e Unazës së Re janë bërë legalizime abuzive. Drejtori i Aluiznit Artan Lame gjatë mbledhjes së Komisionit për Veprimtaritë Prodhuese ka komentuar edhe për ndërtimet në Unazën e Re. Lame bëri përgjigje se për ndërtimet masive në këtë zonë Partinë Demokratike, e cila sipas tij edhe gjatë kohës që do të linte pushtetin, legalizoi 49 objekte. 1924 me ligjin e parë për regjistrimin e pasurive, Shqipëria rezulton me rreth 4.4 milion pasuri të paluajtshme, nga cilat rreth 3.8 milion janë regjistruar, në pak dhe janë rreth 600.000 pasurit të tjera të paregjistruar ende. Në pyetjet e parë duket sikur është bërë goxha pun dhe është bërë goxha pun, kur i futemi në themel, rezulton që rreth 2.5 milion e pasurive të regjistruara janë me probleme. Që do të thotë minimalisht duhen azhurnuar, përmirësuar, maksimalisht duhen bërë nga fillimi. Shteti shqiptar ka harxhuar rreth 80 milion euro dhe dollar në këtë proces deri tani, pra nga 94, të cilat më shumë kanë krijuar kaos sesa kanë zgjidhur punë. Për shkakun që thash që në 3.8 milion pasuri të regjistruara, 2.5 milion, pra parat e harxhuara për 2.5 milion, më shumë janë të deformuara dhe duan rishikuar.